Sot kemi zgjedhun poezinë Mos ma trazoni vetminë. Marrun kjo prej kolanës 7 Poetika, Durrës 2019, të veprës së Doktor Lazeradit, nga cikli Shpresa vdes e fundit. Mos ma trazoni vetminë është pjesë dhe e librit Shpresa vdes e fundit të Doktor Lazeradit, botuar në Tiranë në vitin 1996. Tashmë 80 vjeçar, Doktor Lazeradi, i lodhur nga kjo jetë me shumë ngjitje e zbritje, na jep këtë poezi, që ne po e shoqërojmë me një koment. Kjo poezi është me të vërtetë një testament i mrekullueshëm dhe thellësisht prekës, duke përmbyllur ciklin e mendimeve të tij mbi jetën, vuajtjen dhe marrëdhënien me botën mbas lirisë. Poezia e shkruar nën lartësinë e moshës, kur doktor Lazeradi po shkonte rreth të 80-tave, dhe pas përjetimit të gjithë kalvarit, kur flet për vdekjen, por kryesisht për vlerën e jetës së tij të vuajtur dhe zhgënjimin nga shoqëria mbas rënies së diktaturës. Poezia është një kërkesë përfundimtare për paqe dhe një akuzë ndaj banalitetit të shoqërisë së re që sipas tij nuk e vlerëson si duhet rolin e intelektualit e të burgosurve politikë. S'duhet të jem një vaj ma shumë në lumin e 1001 të zezave. Ai refuzon të jetë një statistikë. Përjetimi i tij personal i tmerrit është i veçantë dhe nuk dëshiron që ai thjesht të shkrihet në lumin e përgjithshëm të viktimizimit dhe dëshpërimit. S'duhe me shtu asnjë kokërr misër në thesin e zbrazët të smirës. Ky është një refuzim i fortë i demagogjisë ose veprimit pa kuptim. Ai e di që vdekja dhe sakrifica e tij nuk mund të mbushë thesin e zbrazët të smirës, e cila tashma është komprometuar nga politika apo nga amnezia shoqërore. Kjo pjesë është një akuzë direkte kundër shoqërisë dhe nderimit në thonjza sipërfaqësor. Ai refuzon simbolet tradicionale të respektit, tufën e trëndafilave. Ai thotë se nderimi i shoqërisë pas rënies së regjimit tashmë ka veç vlerën e talljes. Kjo tregon zhgënjimin e tij të thellë nga mungesa e vlerësimit të vërtetë, nga harresa e shpejtë apo nga rikthimi i paarsyeshëm i sipërfaqësoritetit. E vetmja gjë që kërkon mbi varr është emri i shkruar keq me dorën e të fundmit nip. Ky është një dëshirë për thjeshtësinë, sinqeritetin dhe lidhjen familjare. Vlera e tij varet nga kujtesa e brezave të rinj, nipi, dhe jo nga lëvdatat e zyrtarëve apo ish përndjekësve. Vargjet kulmore janë Më leni njaty në krah të vdekjes me jetue një dashni që ju ma munguet. Ai e gjen dashninë, paqen dhe vlerësimin vetëm në vdekje. Ai akuzon shoqërinë ju, që ja ka munguar këtë dashuri dhe vlerësim gjatë jetës. Vdekja është vendi i vetëm ku ai mund të gjejë paqen e vërtetë dhe të përmbushë atë që bota e gjallë nuk ia ofroi. Mos ma trazoni vetminë, është testamenti i doktor Lazaradit për nevojën e paqes mbas stuhisë, është një thirrje për respekt të thellë dhe jo sipërfaqësor. Ai preferon paqen e vdekjes dhe sinqeritetin e vetmisë sesa zhurmën e hipokrizisë së botës së gjallë. Mos ma trazoni vetminë. Kur të vdes, askush të mos vajtojë. S'duhet të jem një vaj ma shumë në lumin e 1001 të zezave, s'duhe me rrëshqit fytyrash të lodhuna me një dhimbje të re. S'duhe me shtu asnjë kokërr misër në thesin e zbrazët të së mirës, s'duhe asgja, veç më leni vetëm. As tufën e trëndafilave mbi vorr mos e leni me mba dritë, pse edhe nderimi juaj tashma ka veç vlerën e talljes. Mbi varr asgja, veç emnin shkrue keq me dorën e të fundmit nip. Më leni njaty, në krah të vdekjes, me jetue n'atë dashni që ju ma munguet. Më leni, mos ma trazoni vetminë.